Ne e tham pak më par, unë gjatë gjithë kohë, si kam ndjekur dhe intervista që ju keni dhënë, edhe pse kanë qenë pak tagonjë, duhet thënë se nuk e dhëm intervista, po ato pak që keni dhënë, dhe ajo që më ka bërë përshtypje është që pavarësisht se keni dhënë kontribut në këtë akademi për aktorë të rinj, edhe Alpazari në vetvete, gjithmonë ka thënë që çdo gjë që është bërë është një gurë që e ke hedhur, por lër aty dhe nuk e bën për të patur mirënjohje pas. Kjo është marrëdhënie njerëzore. Në marrëdhënie njerëzore, unë mendoj se, se jam i pari që kam thënë, pema e mirënjohjes nuk rritet në Shqipëri. Është e rrallë. Unë në çdo investim timin, në çdo investim e kam bërë me zemër, e kam bërë me shumë dashuri, me shumë pasion, pa menduar se kush është apo cila është. Pra, i kam dhënë gjithçka. Kurse mirënjohja angelet në dorë të atij apo të asaj, kushdo që të jetë. Por si qëndron? A, e vërteta është që në prisi unë nuk marra, sepse nuk e pres të them shiko më jepni mirënjohje, nuk e dua. Por në qoftë se do flasim që në kohën kohë pse kanë ikur nga ekrani të dy çunat se për fatin e mirë edhe të marrëdhënies që kemi Romeo dhe Donaldi ngelen një dyshe vëllezërish shumë mirënjohës, shumë si nuk ma kanë ndarë respekti, mirënjohja dhe dashurinë në asnjë moment. Gjithmonë ata kanë qenë të pranishëm në jetën time në çdo kuptim, profesional edhe njerëzor. Dhe sinqerisht i falenderoj dhe se duhet kuptosh është si puna e një prindi që nuk e merr atë shpërblimin nga fëmia, mirënjohjen, se në fund fundit një investim profesional dhe njerëzor. Për këtë jam i kënaqur. Tek të tjerë nuk e kam kërkuar, sepse e tillë është. Prandaj tham atë shprehje që është një gurë në lum. Nuk e pres, nuk e kërkoj. Kam përshtypjen rast tek vëllezërit nuk e keni kërkuar, po ka ardhur. Absolutisht janë ata që ndron tek ata vlera, jo tek unë. Unë kam dhënë gjithçka për ata dhe ata në mënyrë spontane. Jo spontane, në mënyrë konsistente të gjithmonë kanë shprehur respektin dhe dua ta them zmadua edhe dashurinë ndaj meje. Sepse i takoj shpesh, vinë jo tek puna, vinë takojnë tek shtëpia, komunikojmë, flasim artistikisht, edhe për projektet e tyre, edhe për gjëra që kanë lidhje me mua, etj. Pra në një farë mënyre nuk kemi krijuar atë diferencë ndar. Kjo lloj marrëdhënie, ky lloj afrimiteti ka bërë që dhe ata e thënë më sakt. Miqësia dhe dashuria janë si zjarri. Zjarri do të hedhësh dru që ta mbash. Në momentin që nuk e ushqen me dru, natyrisht i zjarri do bjerë nga flaka, do krijohet vetëm ai prushi, pastaj hiri, pastaj o gjaku ftohet. Dhe po ftohet gjaku, është e vështirë të rindezësh sërish. Kështu që ne po mbajmë zjarrin ndezur. E drejtë, në kuadër të kësaj në fakt e bëra për qëllim të pyetje sepse më ka bërë shumë përshtypje iniciativa për të patur këtë sezon aktor të rinj, prurje të reja. Si duken aktorët, të cilët ndoshta kanë bërë dhe audicione? Tani se kjo është një temë pak delikate dhe e vështirë. Unë provokova, ose më sakt, jo thjesht ideja ime, por edhe asistentja e Alpazar Lori, po dhe Geri, regjizori Alpazar, erdhë në një diskutim të tillin që sikur të provokonim, ne kemi bërë dikur, kemi bërë me seansat veçantë, provokonim një garë të në thonjë që thonë stand-up, po ai mund të vi me, ose ajo me imitime, mund të vi me element të tjerë, pra edhe duke bërë një llojgare dhe në fund ne në datën 1 gjithmonë kemi qenë dhe aty të shpallim një fitus, pra të japim mundësi, qoftë edhe shkollave të mesme, gjimnazeve, që s'kam pse të profilizojmë vetëm tek individi, por mund të vinë një dyshe, një treshe, mund të bëjë një dialog, mund të luajë një skeç. Pra kjo është ai humori. Un patjetër që do asistoj tek ata profesionalisht që ti kuroj, do ishte diçka e bukur dhe interesante. Ata nuk e bërë këto audicionet, për shumë dhe fjala, më ka ardhë një vajzë që më ka çuditur. Ajo ishte e vetmja që nuk e kishte shënuar emrin tek garusit për audicione. Po, audicione. Edhe në kohën që u prezantua, i them, Lorit, kjo vajza sikur se ka emrin, kjo tha, ka ardhë vetë. Erdi aty, po ajo na befasoj. Dhe në qofë se të në fjalin e parë që i thash, ti vajzë nuk do marrësh pjesë në garë. Nuk e di pse më solle mënyrën tënde të prezantimit të materialit. Më solle vetën time kur jam prezantuar për të parë para mikrofonit dhe unë imitoja shumë këngëtar, shumë zëra televiziv që dhe më krijoi një lloj emocioni, një lloj nostalgjie dhe i thash, jo, i thash, ti do të jesh pjesë e Alpazarit.